Gjykata e Tiranës la në burg 4 personat e arrestuar për grabitin e kambistit Agron Shira, i cili u qëllua me lev në kok më 29 mars në Tiran. Bazuar në kërkesën e prokuroris, togat e zeza caktuan masat e sigurisë arrest në burg për të arrestuarit Elvis Tafa, i cili u ndalua që në momentin e vjedhjes falëndërhyrjes në kohë të patrullës së policisë rrugore, si dhe të akuzuarit si bashkëpunëtor. Elvis Berisha, 37 vjeç, Blenart Hoxha, 27 vjeç dhe Gjoni Didu, 23 vjeç. Në seancën gjyqësore, prokurori çështjes ka zbardhur dëshminë e Elvis Tafës, 35 vjeçarit që u arrestua në flagrancë nga polici rrugor në vendngjarje. Ai ka deklaruar se e ka realizuar vjedhjen me dhunë të kambistit në bashkëpunim me Gjoni Didon. Të premten dola nga shtëpia në orën 5:00 dhe shkova takova Gjoni Didon tek thesa e kamzës. Atje kemi ndëruar rrobat dhe përmes një motorit të Gjonit kemi shkuar tek nënkatshet. Disa ditë më parë Gjoni më kishte treguar për vendin dhe personin që do grabisnim, ka thënë i arrestuari. Ai ka shtuar se kur arritën tek vendi kanë ndaluar motorin dhe kanë bërë sikur po i rregullonin gomën, ku pas 20 minutash aty po kalonte kambisti me motor. Gjoni i ra me lev dhe ai u rrëzua nga motori, pasi i mori lekët hipëm në motor ku i jepja unë dhe u drejtuam nga rruga e barikadave. Te kryqëzimi pash një makinë policie dhe desha të devijoj, por Gjoni më tha të ecja drejt. Me që nuk u binda, ai më qelloi me lev dhe kam humbur ekuilibrin duke rënë nga motori. Ai u largua me lekët. Për të kryer vjedhjen na kanë shtyrë Elvis Berisha dhe Blenart Hoxha, të cilve ju kishim borxhe, ka thënë i arrestuari në gjykatë. Sipas policisë, kambistit të plagosur i janë marrë $60.000.